Mirë, nëse njëri është i kyqën në dritë në Allah Gjellë Gjellë Huabë, a rëzikot në herën nga dhe njëra thonë e jashtë me të mbetën tërë? Kur? Kur në kurës? Në në gjithë mund një ndritë. E sot për shambull, sot të ne, veç nëse për shambull, ndërtesa ku dëndë të me blipë banesën, rjeti soj është i kyqën, dikun ku nuk nëllë rrima, bëjegi mund me hypë koste e manatë atëm, pëse s'nëllë rrima këtë kurë atëm. Ose për shambull biznesit saktume. Nga se veç njerë më në rrima, so hunge mund me shkaptu në ndalje makineve. Ska siguri. Ku do qoftë? Na përshumë edhe në vendet matë përparume, ku kanë te i kalu problemet e energjisë, bajegi largë. Mirë po vërshimet, erna, uraganat, po i lojnë edhe ta në terke heraptën. Apo? E a ka uragan, a ka forcë, a ka që ka mundësi me thonë muslimonit, u në rrima, s'ka dritë, prit pak njere, asë më zbeso, asë më zvepro, asë më spërmendë Allahon se deso vjendita, a ka mundësi? Ja, s'ka kështu kërë. Ma dje, që ka përpjekjet, përpjekjet për me intervenun këtë dritë, në qëfar mënyre i prezentën Allah Gjellë Vala. Thetë Allah të barë e këtale. Kjo e përpjekje që njerëzit, në më thonë, me mbet në ersirë, më shkëput komunikim me këtë dritë, tentoj njerëzit, që me e keqë përdor të një ersirën për orientimet e reja. Këtëre përpjekjeve, Allahu Gjellewala si ju përgjigjet. Juriduna li yutfi'u nur Allah. Allahu Gjellewala thot në Koran, juriduna li yutfi'u nur Allah bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Surën Saf ajet 8, Allahu thot dy elemente, subhanallah, sa bukur i ka bashkuar Allahu Gjellewala, ti nuk din me cilën ki më qudit, a me të parën me dytën. Nuk din cëna ma shumë të habit. Allahu thot, juridune li jutfiu nur Allah. Ata përpjekën me enal rrimën, apo me fik kanë hanën, apo dilë kanë dojnë. Nur Allah, dritën e Allahot. Të veç kërë, që vishë bapë, sa kohë? Kjo është përpjekje, me thonë, pa krahasimisht, ma e në thujë zë e guzimshme, se me thonë një grupë njerëz në quat dhe me e fikë dilin që ka bojmë në këna mu mërëdhime në lavë. Apo? Përëna ti me një, se jenë një grupë shkenstarë, po punojnë në të ditë me e shkymë dilin, e që ka bojmë të një në tërë gjithë. A kështë të jamërzitësh me këtë përpjekje? Cëla të ndodhë tjepër? Për shambë, do njerëz në quat dhe me e fikë dilin. Ta është ti me njerë thush, po s'ka dilë nga qabojnë e Allah, bot minus 100, a bot, në këna mungri, përse soj veç terre, a... Jo, shkëm fëtën ratat gale se ki për këtë përpjekje bile, absolutisht. Se dilëm dhe me shkima, a pësa s'kanë të tërpuna, e paramena, jo dilën kryes, apo, po dritën Allah Gjellewala. Jena, po një, do njerës përdojn me e fikë, kanë dritën Allah Gjellewala. Shpallë në Zotë Gjellewala. Interesantë, që njëvë. Me qka? Me qka, jarëm? Bi e fuahim, kjo halama që di? Me gojë, me frim. Me i frim dilit, të përën, përëna. Nëse 4 miliard njerës, 7 miliard njerës, 700 miliard njerës mledhen në herët, përëm kushtimisht, me patëm si më mledhen të tukë. Të gjithë njëtën kohë, apo njëtë njëtën me fëry ka dilë, dhe a e lojnë shajdiut me në një mirë, që jam pak 700 miliard dhe zni 700 miliard njerëz me bo ma të mirë, kur thush po ajo më sugot thush jo hoqë, s'ka këto asha më gojë që më nu apo, a thush që shtutit ju më lidh 5 miliard njerëz edhe të gjithë ka ndonë të këbregu i oqeanit pacifik. Kushtu, një oqean, s'po thamë të kretë, një oqean. E duke fri, po dojnë ujtë me qitë në tonë të tërë tjepër. E kanë mundësi? Ujnë. Në është ta, tu e fri, apo? A ti e qisi, në është e mundëshme? Qishë po kështë një, përshë? Së është e mundëshme, përsa kështë të kusha?
A ka dikur që e bën këtë punë? Allahu po thot, oqeanin e dijes, të shpalljes, apo, që Allahu Gjellewala ka thonë, jo detat dhe oqeanin, për këtë mu bashkë, s'kan mundësi me eshtirë një fjallë të Allahu Gjellewala, për në këti me i fryje me shkim që abonë, unë kësë, prandaj, ti rinë gatë burimit të kësoj drite, e mëse mojt i gonë e ka me shkim, dhe kësë kësë shkimët, Allahu, ti mundon me përru tipi kësoj drite, e në kërë habitëm, apo në vend se me undriqu me mësimet e kësoj shpallë, si me usi dhe si me eduku, ne e harrojmë përfitimin, e mirëm, mos me lënë ato me shkrim këtë ditë. Se më ardhi me atë punë, valla. Nuk është puna jote me natë, dikon a ka me shkrim, ose ka me shkrim. E jo ti është ti ai nga dritës, edhe ai e duke undriqu sa duhet ti për vetën tonë. Që kjo është puna jote, valla. Me përfitu për shpallës, me eduku frymën e shpallës, me usil me mësimet e Allahut xhallahu ala. E fikja, e shfikja. Kjo së është dorën ta me dhënë tonë, vallahi, apëta. Vallahi, billahi, me pakon islam me ndorën tonë, asë në histori së kishë ditë njerë që është ku konë në herë në i feqë është të apëm. Kur? Absolutisht të apëm. Allahu e ka zbrit dritën. Drita është pejti. Aj është drita. Apo? Dhe aj e rumë këtë dritë. Prandaj, veqëri dhe specifike kështë dritë është, nuk ndikohet. Apo? Na ndikohemi. So ka pas përpjekje të nërëdhë vazër? Me e ndryshu Koranin. A ka pas përpjekje? Të shumë ta. A është ndiku Korani? Jo, Allah. Ja, Korani. Apo? So ka pas përpjekje me e shtërnu fenë? A është ndiku? Tek njerëzit po. Tek njerëzit. Garantës për njerëzit. Ata që jënë terë, nësë garantujnë për ata që jënë terë. Në povjotin për ata që jënë rritë. Korani. Përdaj, dritë Allah që në vala mbetet dritë e fuqeshme që gjithë mund dhëtë ndryqen përsa ka njerëz në tokë sa ka si të atil që Allah për te e ka zbrit kërës ka njerëz e të rejka Allah që në vala dritë e ndryqen në dikun të të ratën pas të e